Tu në Durres po kalon pushimet apo je dursak? Jam dursak, dursak. Po pushimet ku i kalon? Kalon edhe në Durres, po edhe në Sarande, kështu. Nga ditë, 2-3 ditë, se kështu. Po brek ditën e Durresit nuk e ndron? Jo, pa tjetër, jo, pa Durresit, Durresit e njësim, pa shko, pa shkojmë levizim, unë kam shpinë të ke Volga. Në ty marral, shkojmë i ka vajsa, të ngolleme, të kote. Edhe të shumë mirë, shpo kështu. Po përsa i për këtë shmimeve këtë vit, jeni i knaqur? Aty të janë shmime s'ka levis shumë me vjetë. Pra për mjetë knaqe e me si vjetë. Se ka dhe shumë njës në knaqe, nuk vë njës tjetë huj. Për... Po më thua e pak jeni mbledur dhe gjithë këtë verë? Êshtë kjo pjesa periuda më bukur e vitit për ju? Ja, pa tjetër, për vinë njës në atakojnë, se ne jemi të vjetët, që në atakojnë ato, pa tjetër që mbledhë njës të... Na shikojnë paktën, edhe edhe pa tjetër. Ju ju viziton, vazhdon kjo tradita që kur kthehen në Shqipëri. Vin, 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 atakojnë, atakojnë më thonë. Ju respektoj. Faleminderit, shtat.